Ushtria e Ukrainës ka konfirmuar se njëri prej avionëve të saj luftarak F-16, të cilët i ka marrë nga partnerët e vet perëndimor, u rrëzua më 26 gusht. Avioni humbi ndërsa po zbrapste sulmet ruse dhe piloti fatkeqësisht vdiq, tha ushtria ukrainase. Wall Street Journal raportoi më herët të njëjtën se avioni F-16 ishte shkatruar si pasojë një përplasjeje. Një zyrtar i paidentifikuar amerikan tha për gazetën se megjithëse incidenti ndodhi gjatë një sulmi të madh rus në Ukrainë, raportimet fillestare treguan se F-16-a nuk u rrëzua nga zjarri i armikut, por një gabim i pilotit. Megjithatë, shumë dyshime janë ngritur pasi rrëzimi ndodhi në një kohë kur Ukraina po zhvillon luftime të ashpra në lindje të vendit për të ndalur ofensiven ruse. Pilotët ukrainas janë trajnuar se si të përdorin F-16-a nga partnerët perëndimor për muaj të tërë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha se Kievi i përdori për herë të parë këtë avion në luftime për të rrëzuar raketat ruse gjatë sulmeve të kësaj jave. Ndërkohë të njëjtën, Holanda i dha leje Ukrainës që të përdor avionet F-16 të saj të dhuruar kohë më parë edhe në territorin rus.